Kanë, shiko. Jeni akuzuar. Po ja kjo mbledhje kundër jush. Suel Çelën në Elbasan. Si është e vërteta? Tani këto janë budalliqe që unë nuk kam takuar në asnjë moment asnjë personalitet të krimit. Kështu që këto janë, nuk e di nga dalin, janë muhabete kot. Kanë, shiko. Jeni akuzuar. Po ja kjo mbledhje kundër jush. Suel Çelën në Elbasan. Si është e vërteta? Tani këto janë budalliqe që unë nuk kam takuar në asnjë moment asnjë personalitet të krimit. Kështu që këto janë, nuk e di nga dalin, janë muhabete kot. Kanë, shiko. Jeni akuzuar. Po ja kjo mbledhje kundër jush. Suel Çelën në Elbasan. Si është e vërteta? Tani këto janë budalliqe që unë nuk kam takuar në asnjë moment asnjë personalitet të krimit. Kështu që këto janë, nuk e di nga dalin, janë muhabete kot. Kanë, shiko. Jeni akuzuar. Po ja kjo mbledhje kundër jush. Suel Çelën në Elbasan. Si është e vërteta? Tani këto janë budalliqe që unë nuk kam takuar në asnjë moment asnjë personalitet të krimit. Kështu që këto janë, nuk e di nga dalin, janë muhabete kot.